A ishte non grata zoti Berisha? Keni komunikim me ambasadën e SHBA-së, zoti Berisha, për këtë lajm? Jeni kontaktuar nga Një përshëndetje të përzemërt për të gjithë ju. Edhe për Amerikën kjo përshëndetja? Unë flas për ju këtu, po sigurisht. Hopa. Avash, avash, avash. Doktor, keni patur një bisedë me Nancy Van Horn? Doktor, keni A është patur komunikuar që nuk grata zoti Berisha? Llogaridhënies është një përpjekje për të shmangur debatin publik, përpjekje për të mos iu përgjigjur pyetjeve që shqetësojnë qytetarët. Por problemet nuk zhduken sepse refuzon të flasësh për to. Ato vetëm bëhen më të mëdha, prandaj sot i bëj thirrje qeverisë. Doktor. Se sot kemi një breaking news që besoj do jepet për procedurë. Unë erdha.